Një 59-vjeçar ka tentuar të vrasë vajzën e tij gjatë ditës së enjte në Prizren, duke shtënë 3 herë me armë zjarrin e drejtim të saj. Vrasjen e ka parandaluar djali i tij, i cili ka arritur t'ia marrë me forcë armën e zjarrit. Policia njofton se i dyshuari fillimisht nëpërmes telefonit ka raportuar policinë se ka gjuajtur në drejtim të vajzës së tij dhe se nuk ishte në dieni nëse ka vrarë apo jo. Patrullat policore bashkë me emergjencën janë nisur menjëherë në drejtim të vendit të ngjarjes, por ndërkohë te stacioni policor Prizren veri kanë arritur dy viktima të motorëve vëllat, të cilët e kanë dorëzuar armën gjithashtu. Asnjë person nuk ishte vrarë apo lënduar, thuhet në njoftim. Motei në komunikatën e bërë për media thuhet se nga policia është bërë kërkesa tek vendi i ngjarjes, mbledhja e provave dhe dëshmive dhe intervistimi i dyshuarit dhe viktimave. Me urdhër të prokurorit të shtetit të dyshuarit i shqiptohet masa e ndalimit për 48 orë.